të cilët paguajnë nga 40.000 euro me leket e Belinda Ballukut në vit për fëmijët e tyre, që nuk ju numërohen pasuritë, ishin të shqetësuar që mbanin këtë qëndrim për formën e arrestimit. Po ish kryeministri italian, një kryeministri i majtë, një mik Edi Ramës. Enton. Ma e që më shqetëson mua shumë, është që 2 nga 3 prokurorët të SPAK-ut ishin pro arrestimit. Kjo më shqetëson shumë personalisht. Mendoj që në qoftë se është ky raporti në SPAK, atëherë ne kemi një organizatë politike. Jo në qoftë se. Ky është. Po pra, kuptohet që është ky. Afërmon është ky standardi. Ne kemi aty një organizatë politike që urren kundërshtarët të regjimit. 2 nga 3 prokurorët të SPAK-ut ishin pro arrestimit. Si stregoi avokati, a pro forma, sa? Përveç avokatit. Ata që u shpreh se ai treti është akoma më i avancuar se këta dy tjerët. Po ai nuk foli. Po janë 3 në 3. Në këtë moment. Po janë është më keq që ky standard është, më çka tregon, kemi të bëjmë me një organizatë politike, nuk kemi të bëjmë me një institucion drejtësie. Dua të siguroj publikun që vazhdoni siç po e ndiqni në masivitet emisionit, sepse ka dëshmi shumë interesante nga seanca e djeshme. Po enton. Nëse do të vësh drejtësinë, standardet janë minimalet që duhet bësh. Në qoftë se e konsideron kundërshtarët e Diramës, e kundërshtarët e SPAK-ut, e kundërshtarët e tu, atë je vetëm zgjatim i organizatës politike të rilindjes. Nuk mund të jesh organizatë drejtësie, nuk mund të jesh institucion drejtësie. Dhe imagjino pasaj me këtë frym, imagjinoni si ndërtohen dosjet, si e kemi parë për zotin Berisha, si kjo që përshojmë të zotin Meta që ende nuk është zbuluar e gjitha, por shohim se si për një projekt ligj, për një ligj të miratuar me 19 votat e Metës dhe 66 votat e Ramës, përgjegjës janë ai është ai që ka 19 vota, jo ai që ka 66. Dhe çuditëra të tjera, të cilat na tregojnë se kur vjen puna për të pyetur sado njëri sado pak të afër të Edi Ramës, SPAK-u e ndalon hetimin. Nuk e vësi shpjegim. Nuk na thotë ne që ne pyetëm. Nuk e në dosje që u pyet në një njeri aty, në një afër mi Ramës, në një drejtor kabineti i cili ka marrë aty, apo propozuesi e këti projekt ligji, apo kryetari grupit parlamentar PS-s, që është Gramoz Ruçi, pse e votuan ata atë projekt ligji? Pse e miratuan ata dhe pse e kishë menzitim atë projekt ligji? E ka një dosje e SPAK-u pse? Jo, ata thonë vetëm që këta e votuan, këta, po më po, e ka votuar këta, e ka votuar edhe Evangjeli Dule, edhe alat të tjerë, të futën në burë gjitha ta. Kemi botuar, kemi botuar sot videon edhe fjalimin e Edi Ramës në 2014-ën për këtë ligj, ku thotë, është një ligj historik. Pra ligj i botuar nga Edi Rama në burë këshë gjemela. I kërkuar nga Edi Rama, ligj është kërkuar nga Edi Rama, për të, i cili, si që ka zakon, i thotë, të gjithë bëdhëm së në të të votoj, po me atë for veti. Dhe këshu bëjnë ata, këshu kanë bërë gjithjet dhe këshu bëjnë. Pazar. Pazar. Pra, i kërkuar nga Edi Rama. Ai që e kërkon dhe që e inicion dhe që vë deputetën ta inicioj ligjërisht, ai nuk është pyetur, as deputetja, as kryetari grupit, as i ri. Se kanë lexuar, jo se është pyetur, po as e kanë lexuar. As është pyetur fare, se kanë shkuar mendja për pyetje. As për mendjen fare ata. Që duhet pyetur. Këta e kanë faj. Këta e kanë. Dhe kështu mbetet faj. Kjo është dosje SPAK-u. Ai u pëlqyer se veshë njerëj. Pra, dosje SPAK-u është ne socialistët po jotojmë të tjerëve për çfarë kemi bërë. Kështu këtu na thotë dosje SPAK-u, ne me ai sa kemi parë. Për ligjin që kemi miratuar ne. Po jo ligjin që kemi miratuar ne. Për çfarë keni bërë kur ne miratuam këtë ligj? Ne socialistët po ju arrestojmë juve se juve kur keni qenë në pushtet keni bërë dëme. Ne kështu kjo është sjellja që kështu vetëm shumë deshifrohet sjellja. Tani duhet ta thjeshtojmë pak për sa i përket hetimit, që ta ketë qartë publiku sepse zhurmë ndaj Ilir Metës është e madhe. Është kryer një perceptim që ky njeri është i korruptuar, duke filluar nga flori në krab, nga miliona në Londër, në gjithçka. Dhe në fund shikojeni çfarë ndodh pas hetimit të SPAK-ut. Hetimi për Ilir Metën ka filluar në 2018 në regjistruar në SPAK. Sot jemi në vitin 2024. Dhe pas 6 viteve hetim nga SPAK-u, SPAK thot dhe merr vendim po e arrestoj për ta hetuar. E ka hetuar 6 vjet. Dhe pas 6 vitesh thot tani po e arrestoj për ta hetuar sërish. Dhe ka ngritur një dosje. Në dosje është ndërtuar mbi një celular të Monika Kryeballit, ku ajo e mori vet autorsinë dje, që do të diskutojmë datë. Dhe Ilir Meta nuk është. Del një gazetar, ka vetëm 3 faqe për çështjen, ku një gazetar thotë që gruaja e
Kastrioti Ismailit ka thënë që ka kërkuar Ilir Meta 200.000 euro. Ndërkohë, vetë Kastrioti Ismailit ka deklaruar që as pa kërkuar, as i kam dhënë para. Një tretë thotë se gruaja të dënuarit i ka kërkuar, ndërkohë që i dënuari thotë as pa kërkuar, as i kam dhënë. Pas 6 vjet hetimeve, pas 6 viteve hetimeve nga SPAK, arrestohet për tu hetuar. Betë. Të thash, janë të ndara dy problemet, momente e formës arrestimit dhe momenti dosjes penale. Të flasim për dosjen. Duhet flasim. A ka ndodhur në kohën tuaj të hetonit një person 6 vjet pas 6 vitesh ta arrestoni për ta hetuar? Jo, në rast se heton një person 6 vjet kanë kaluar tëra afatet. 2018 është regjistruar hetimi për Jermetën. Ka një problem të shpjegojmë nga pikpamja procedurale. Se si luan prokurori me afatet procedurale, por afatet procedurale dhe të hetimit dhe të masave të sigurimit janë të përcaktuara, është tjetër gjë. Unë duhet të them që së pari, në rast se arreston një person, ke dyshime dhe prova të mjaftueshme për të vazhduar të caktosh mas sigurimi dhe pasaj për të vazhduar hetimin për provat e tjera që ti kërkon të mbledhësh. Në rastin konkret, ne duhet flasim për katër procedime që kanë filluar në 2018 apo 2019, janë bashkuar ato procedime, është e vërtet që ka një këqyrje të një aparati telefonik të sekuestruar, tashi është sfida e prokurorisë që avokatët, ekipi ligjor i të arrestuar dhe do e shoh hapas hapi, se si prokuroria këto të dhëna që ka marrë nga këqyrja e telefonit nëpërmjet ekspertimit, ka mundur t'i kryqëzoj me prova të tjera për të arritur në konkluzionin e vërtetimit ose të dyshimit, që t'jemi më korrekt, të dyshimin mbi ekzistencën e tre fakteve penale që prokuroria ja ka atribuar duke i filluar hetimin për tani, tre akuza. Do të marr pak kohë, por ne morëm dhe lexuam dosjen e SPAK. Një dosje, vendimin. Vendimin dhe të dhënat që ishin në këtë dosje, për arsye që quan në këtë vendim me arrestimin e Ilir Metës. Çfarë nxorëm, prandaj dua të pyes. Do të marr pak kohë, po 7 pyetje kryesore. E para. Në asnjë moment në dosje nuk faktohet një moment i vetëm marrje parave për korrupsion. Sipas dosjes gjithmonë. Akuzohet për çes dije se ka marrë para nga Kastrioti Ismailit sepse e ka akuzuar e shoqja Vojsava Ismailit, i pyetur nga por i pyetur nga SPAK, vetë Kastrioti Ismailit mohon kategorikisht diçka të tillë. E treta. Që është dënuar për këtë punë. Prit, e treta. SPAK gjithmonë sërë publikun. Po i referohem dosjes së SPAK mbi të cilën është marrë vendimi arrestimit. SPAK ka administruar si provë, por nuk ka kryer asnjë hetim për intervistën e Vojsava Ismailit, dhënë për Fatos Mamutaj, i cili në fakt ka marrë azilin me këto deklarata, dhe regjistrimin e kryer nga Artan Hoxha për ish punonësin e Dijes Elvis Matej. Ky punonës është prejo se Ilir Meta ka përfituar parat në përmjet kompanive të Arjan Laqe dhe kompanis BTT të Agron Qeles. I pyetur nga SPAK, Qela ka mohuar se ka lidhe me kompanin BTT dhe me aq është mbyllur hetimi, duke mos ndjekur parat dhe duke mos hetuar apo ngritur akuz, as për kompanin Agron Qeles dhe as për kompanin e